Shqipëria ka nevojë të domosdoshme për një reformë të re pensionesh e cila duhet të sigurojë qëndrueshmërinë e skemas dhe të ardhurat më të mira për moshën e tretë. Një ditë më parë Banka Botërore, e cila në bashkëpunim me qeverinë shqiptare ka nisur punën për rishikimin e skemas, ka bërë me dije se do të merren parasysh katër fusha kryesore që do ta bëjnë atë më të qëndrueshme. Pavarësisht ndërhyrjeve të bëra në vitin 2015, skema e pensioneve ende nuk ka arritur në nivelin që të ardhurat nga kontributet të barazohen me shpenzimet, duke bërë që çdo vit të kërkoj shuma të konsiderueshme subvencionin nga buxheti i shtetit. Po ashtu, rritja e pagës minimale në shkallë vendi në 40.000 lekë në muaj, që ka rritje dhe kontributet që derdhin të punësuarit, si dhe rritja e pagës maksimale për efekt kontributesh apo pagave në tërsi në sektorin publik, sërish nuk eliminuan vështirësit financiare. Nga ana tjetër, rritja e trendit e migrues të fuqisë punëtore është kthyer në shqetësim serioz për këtë skemë. Ndërhyrja e dytë e qeverisë synon që të adresojë të gjitha këto problematika dhe ta bëjë skemën më të qëndrueshme, duke garantuar dhe të ardhurat më dinjitose për pensionistët e ardhshëm. Skan ka siguruar disa detaje se ku synohet të ndërhyhet. Një nga këto është indeksimi i pensioneve, ku aktualisht merret në konsiderat inflacioni i shportës. Një nga diskutimet që po bëhet me Bankën Botërore është nëse do të duhet të merret i njëjti inflacion për gjithë gamën e pensioneve, apo do të duhet të merret në bazë të një niveli të caktuar dhe më pas të shpërndahet në pjesën tjetër. Pjesë e reformës së re do të jenë edhe saktësimet lidhur me rezidencën dhe jo rezidencën e pensionistëve, kompensimet e energjisë elektrike, ushqimeve apo shpenzimeve të tjera. Në fokus të ndërhyrjeve do të jetë edhe mosha e daljes në pension referuar projeksioneve që janë bërë nga reforma e vitit 2014, si dhe do të preken edhe pensionet suplementare. Reforma do të marrë në konsiderat zhvillimet e dekadës së fundit që lidhen me demografinë në Shqipëri, jetëgjatësinë, raportin kontribues-përfitues në mënyrë që këto ndërhyrje të reflektohen si në qëndrueshmëri të skemës, ashtu edhe në shpërndarje më të drejtë të mbështetjes për këtë kategori.